qoftë të qëndrojmë së bashku në edicionin qendror të lajmeve, fillimisht ju njohim me titujt kryesor. Vritet në prit efektivi i policisë në Lazara, dy të tjerë mbetën të plagosur. Do të kemi pas pak në lidhje me Skype kolegen Manjola Hasa, e cila është prej orëve të para të mëngjesit po qëndron në Lazarat për të ndjekur nga afër ngjarjet atje. Rikthehet të grupi i zjarrit në fshatin Lazarat, policia nis mësymjen me 400 efektiv. Ibrahim Pasha, luftëtari 31 vjeçar që u vra në kohë paqeje në Lazarat, ndërqofsia ka qenë në sot pra në familjes, ka biseduar me familjarët e tij, do të sjellim pas pak dëshmitë e tyre. Ngjarja në Lazarat ka përplasur sot Edi Ramën dhe Lulzim Bashën, Nishani dhe Meta kërkojnë që autorët të dalin përpara drejtësisë. Vota e 21 qershorit, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për integrim në garë për vendin e forcës së dytë politike. Do të nisim këtë edicion lajmesh me një ngjarje të rëndë që ka tronditur themelet e shtetit shqiptar, por edhe mbar opinionin publik dhe atë ndërkombëtar. Një efektiv i RNE-s është vrarë sot në Lazarat nga një grup i armatosur. Gjëra ka ndodhur në mëngjes kur forcat e RNE-s po merrnin pjesë në një operacion pasi gjatë natës kishte pasur të shtona në drejtim të policisë lokale. Ibrahim Pasha ka marrë një plumb në kokë dhe përpasoi ka humbur jetën, ndërsa nga plumbat janë plagosur edhe dy kolegë të tij. Policia ka prangosur një të dyshuar, ndërsa ka nisur një operacion të gjerë për të arrestuar grupin armatosur ku janë angazhuar më shumë se sa 400 forca policore. Grupet e zjarrit janë rikthyer në Lazarat duke vrarë një efektiv policie dhe plagosur dy të tjerë. Ngjarja u shënua në orët e para të mëngjesit kur policia lokale, FNSH dhe RNE-a kishin nisur një operacion për kapjen e personave që kishin qëlluar me armë gjatë natës në drejtim të efektiveve të policisë së shtetit që kryen shërbim në fshatin Lazarat. Të thirrur në ndim të aksionit, forcat RNE-a janë gjendur në mbreshërinë e armëve që i kanë marrë jetën efektivit Ibrahim Basha, i cili ka vdekur ndërsa po shkonte në spitalin e Gjirokastrës. Ndërkohë janë plagosur edhe dy kolegët e tij, Prelat Hamitej dhe Jetmirisaj, të cilët po trajtohen në spitalin e traumës në Tiranë dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Policia tha se gjithçka nisi në orën 2:30 të mëngjesit, kur forcat e FNSH-s mbi ish-pularin te kryqëzimi që të çon në lagjen Lenzat, janë qelluar me armë zjarri nga drejtimi i qendrës së fshatit Lazarat, nga persona të pa identifikuar. Po kështu në orën 4:44, grupi tjetër i FNSH-s që ishte me shërbim në vendin e quajtur Furra e Bukës, Kordhoc, njoftoi se nga qendra e fshatit Lazarat ka të shtona me armë zjarri. Pas kësaj situate, forcat RNE-a nisën operacionin në 9 të mëngjesit për kapjen e grupit të personave të armatosur. Ndërkohë që efektivet po udhëtonin me një mjet Volkswagen me targa MB060AA, janë përballur me mbreshërinë e armëve në vendin e quajtur Pularia dhe përpastoi ka mbetur i vrar Ibrahim Basha dhe janë plagosur dy efektive të tjerë. Policia ka bërë arrestimin e Giulio Malos, ndërsa në makinën e tij u gjet një arsenal armësh, një automatik Kalashnikov, një pushk model 63, një pushk model 56, tre gëzhoja të qitura model 56, një ndezës, një granatë armatosur, një këmbës mitralozi, një thes lini mbushur me fishek të kalibrave të ndryshëm, ndërta edhe fishek mitralozi, një kaset fishekësh me disa krëhra, 4 kalëpe tritol, disa fishek 12.7 mm, 2 radio komunikimi dhënëse marse për distancë deri në 5 km, 3 aparate celular, si dhe 3 qese farmaceutike të dyshuara si kokain. Ndërkohë, 400 forca policie kanë rrethuar fshatin, ndërsa janë angazhuar 2 helikopterë të ushtrisë. Përkaq policia ka shpallur në kërkim 21 persona si të dyshuar për sulmin në Lazarat dhe që po lëviznin të armatosur në fshat. Po ashtu si në operacionin e një viti më parë, një pjesë e tyre pretendojnë se nuk kanë qenë fare në Lazarat dhe nuk kanë asnjë lidhje me ngjarjen. Deri më tani mësohet se është dorëzuar në polici Eligend Basha, 21 vjeç, ndërsa 21 vjeçari jeton Kalemi dhe Xhemil Gjolleshi, kanë dalë në media duke deklaruar se nuk kanë qenë të pranishëm në Lazarat. Policia e shtetit ka bërë thirrje të kërkuarve të dorëzohen pranë organeve ligjvënësve, duke i kërkuar banorëve dhe drejtuesve të pushtetit vendor në Lazarat të bashkëpunojnë me forcat e policisë. Policia e shtetit apelon se është vendosur për zbatimin me rreptësi të ligjit
deri në kapjen apo zgjësimin e grupit armatosur në rast se i rezistojnë operacionit të policisë duke ju kundër përgjigjur atyre me armë. Por si paraqitet në këto momente situata në Lazarat, kolegja Manjola Hasa dhe operatori Elis Brahia kanë udhëtuar që prej mëngjesit të ditës së sotme në zonën e nxehtë të Lazaratit dhe në këto momente ne do të kemi një komunikim përmes Skype-it me kolegen Manjola Hasa për të mësuar se si është situata atje dhe çfarë po ndodh në këto momente. Manjola, përshëndetje. Klea, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Manjola, natyrisht një ditë e vështirë për ty sot, natyrisht përmbar opinionin publik që është një orë me këtë ngjarje. Duam të dim në këto momente si është situata në Lazarat, a ka qetësi, a ka pranim të shumë të forcave policore, si po veprojnë ata? Faleminderit, Lea. Në fakt, nëse arrini të shihni nga Skype një banesë të verdhë, pas kësaj banese të verdhë është karburanti ku ka ndodhur ngjarja mëngjesit, në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme. Unë jam vendosur në terracën e një prej banesave në Lazarat. Aktualisht, Lazarati është i rrethuar nga efektiv të shumë të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, të RENEA-s dhe efektiv të tjerë të policisë. 400 efektiv janë të angazhuar në këtë operacion. Përparojnë forcat e ndërhyrjes së shpejtë, përparoj dhe unë me ta për të mbërritur deri në brendësitë të fshatit të Lazarat. Kemi udhëtuar gati një orë në këmbë, sigurisht nga Mali, nga Dervichani. Ajo që po ju tregoj me Skype është një efektiv i forcave të ndërhyrjes së shpejtë me sniper, të cilët krehin më parë zonën dhe pas tyre sigurisht vim edhe ne për të pasqyruar këtë situatë. Ndërkohë, në fshat në xhamin e fshatit që njihet si një nga vendet më qendra e Lazaratit, kanë hyrë 4 autoblinda. Pra, autoblindat janë në brondësitë të Lazaratit dhe për fat të mirë, gjatë këtij operacioni, gjatë këtij aksioni nuk ka pasur shkëmbim me armë. Mendohet se të jenë rreth 10 persona të rinj, jo më shumë se 20 vjeç sipas burimeve në vend ngjarje, megjithëse policia ka publikuar par një list me 21 emra, por mendohet se janë rreth 10 të përfshirë në ngjarjen pas mesnatës, pra të ditës së sotme, në orët e para të mëngjesit, dhe sipas banorëve këta janë të rinj por të armatosur me sniper. Kjo ka bërë që efektivët forcat e ndërhyrjes së shpejtë, por deri ne ato krehin fillimisht të zonën. Fillimisht janë vëzhgimet janë bërë me 2 helikopterë të ushtrisë, më pas efektivt me sniper dhe aktualisht në brendësitë të Lazaratit janë 4 autoblind. Lazarati në këtë mënyrë është i rrethuar dhe për momentin është i qetë në sensin që nuk ka pasur shkëmbime zjarri. Ne kemi hyrë në këmbë në këtë aksion duke ndjekur operacionin e forcave të ndërhyrjes së shpejtë për të parë se si do shkonte kjo ndërhyrje, ndërkohë që nga pikat hyrëse dhe dalëse të Lazaratit ka patrullime intensive të efektive të policisë ku kontrollohet me imtësi çdo automjet. Gjatë kontaktit që un kam pasur me banorët në lidhje me listën kanë shqetësimet të tyre, sepse thonë e ndodhur mëte para të ditës së sotme, duke thënë garancinë se familjarët e tyre kanë qenë në shtëpi ose me bakti sipas kontakteve që un kam pasur. Shqetësimet i kemi përcjell edhe në transmetimet e mëparshme, ndërkohë momentalisht duke se Lazarati është i qetë, të paktën në këtë ndërhyrje, sepse efektivët e forcave të ndërhyrjes së shpejtë kanë mbërritur deri në pikat të kyçe, më afër lokalizimit ku pretendohet se janë në fakt edhe të rinjtë të armatosur. Nuk e di nëse shuhet nga Skype, po unë pas seri u tregoj efektiv të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, të cilët janë vendosur në pikat kyçe, e di sepse edhe është duke u errur tashmë, por jam munduar të tregoj se si janë vendosur në pikat kyçe ku në këtë moment arrim të shuajm uniformat policore. Manjola, falenderoj në fakt për personin në fjalë dhe për të treguar se kështu është krehur e gjithë zona për të mbërritur në brëmësi të Lazaratit. Manjola, doja të pyesja nga bisedat që ti ndoshta ke pasur mundësit, ke shpasur me banorë, kanë qënë ata në djeni për praninë e këti grupit të armatosur në Lazarat dhe nëse po që prej cilës periud janë vënë në djeni se po aty ka një grup të armatosur? Unë kam pyetur çdo kënd që kam arritur të takoj dhe duke qenë se kam hyrë në shtëpitë e tyre bashkë, kam përparuar bashkë me forcat e ndërhyrjes së shpejtë, sigurisht që i kam intervistuar dhe i kam pyetur edhe jashtë kamerës.
Nuk kam pasur dini se ekziston një grup të rinj të armatosur, të paktën kështu shprehen ata. Her pasere quajnë edhe si hakmarrje të efektive të policisë faktin që janë në këtë operacion dhe se nuk ishte nevojshme dhe se janë të zemruar sipas tyre në këtë ndryrim. Megjithse nuk justifikohet fakti që kjo ngjarje rënd ka një viktim dhe dy persona të tjerë të cilët janë të plagosur. Pra nuk ishin dini që ka një grupim të armatosur ose të mirë armatosur me sniper. Ndërkohë që kur i kanë pyetur për patrullimet që bënin efektivët e policisë në ditë shumë të zakonshme, nuk ka lidhje vetëm me situatën zgjedhore, por në ditë të zakonshme që pas operacionit të një viti më parë, më kanë thënë që ka qenë një prezencë e theksuar patrullime të policisë, por që nuk është shoqëruar me incidentet më parashme. Por kanë mohuar që janë në dieni se ekzistonte ky grupim i të rinjsh të mirë armatosur. Gjatë ditëve të fundit, Manjola, në dy ditët e fundit, ka pasur një prani të shtuar të forcave policore në Lazarat? Kam pyetur shumë banor për këtë. Përveç se nga të gjithë personat shefat drejtuesit të cilët kryen këtë operacion, kam pyetur dhe shumë banor, nëse ka pasur është parë një shtim i kontrolleve ose i patrullimit në Lazarat. Nuk ka pasur kontrole, ka pasur patrullim, nuk e lidhin këtë patrullim vetëm me situatën e zgjedhjeve dhe pas zgjedhjeve, thonë që ka qenë një patrullim që është bërë vazhdimisht. Manjola, domethënë është një patrullim që efektivët e kanë bërë në vimësi. Megjithëse gjatë këtij operacioni, qëllimi i efektive nuk ka qenë për të kontrolluar në banesa të paktën ku ne kemi ndërhyrë, por për fat mirë banorët nuk kanë kundërshtuar në këtë rast ardhjen e efektive në banesa. Normalisht nuk kanë edhe se çfarë mund të bëjnë në këtë rast për ta kundërshtuar, por të thonë që janë treguar disi bashkëpunues për të shkuar më në brëndësi të Lazaratit pa pasur incidente. Pra kanë ndihmuar me gjithçka din, të paktën aq sa un kam ndjekur, që nga hyrjet në banesë, informacionet që janë kërkuar për të ndërhyrë në brëndësi. Pra nuk ka pasur rezistencë të paktën nga ana e banorëve, nga banorët në shtëpi të cilët janë vendosur dhe tashmë janë të pozicionuar forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Manjola, edhe një pyetje fundit. Pritet që gjatë mbrëmjes së sotme gjatë orëve të natës ketë ndoshta një ndërhyrje në banesa të dyshuarve të mundshëm që mund ketë policia në Lazarat dhe kur pritet të tërhiqen plotësisht ndoshta uniformat blu që atje në rast se e ke këtë informacion? Policia gjatë ditës sotme ka bërë rrihet dorë, do të shkrehen armë në drejtim të tyre, do të arsyesohen këto grupe kriminale sipas policisë. Ne pritëm këtë edhe këto të mbrëmjes, sepse u tha që në mbrëmje, në fakt, do të ketë një ndërhyrje operacion në brëndësi të Lazaratit dhe aktualisht janë vendosur në qendër të Lazaratit dhe autobindat qarkullojnë në qendër të Lazaratit dhe afër zonës ku ka ndodhur ngjarja e rëndë dhe në shtëpin ku mendohet se janë strehuar disa nga të rinjt autorët e mundshme të ngjarjes pas me snapës. Për disa janë efektive dhe autobindat në brëndësi të Lazaratit dhe përgumitin nuk ka shkëmbime me armë tjerga, nuk ka shkëmbime dhe i tash mund të them që Lazarati është dërstisht i rrethuar dhe në kontrol. Nuk ti të them nëse klasin për sigurit plot, sepse ende konsiderohet një zonë e rrezikshme dhe në momentin që nuk ka persona të ndaluar, të arrestuar për ngjarjen e ndodhur. Pavarësisht të gatishmërisë që kanë disa banorë që familjarë të cilët i thonë të dorëzohen drejt në komisariatin e Gjirokastrës, në fakt, kjo zonë konsiderohet e vështirë dhe e rrezikshme derisa të kemi identifikim, jo vetëm identifikim, por arrestim të dhe. Ndërkohë që në krane kemi gjynda efektivës e policisë, njëri që drejton operacionin dhe tjetëri që cilin kanë krehur më parë zonën, duke dhe në urdhër që të përparohet motema por qëndrës të Lazaratit. Ndërkohë që më heret 4 autobinda kanë qarkulluar lehtësisht në brëndësi të Lazaratit. Dakord, Manjola, të falenderoj për këtë raportim që na solle këtë panoramë të situatës në këto momente në Lazarat, por natyrisht për gjithë raportimin që ke bërë gjatë të gjithë ditës së sotme do të rikthehemi tek ky në momentin që do të ketë të tjera zhvillime nga Lazarati. Faleminderit kolegës Manjola Hasa, do të mbetemi tek e njëjta ngjarje. Fill pasaj ministri i Brendshëm Samir Tahiri paralajmëroi autorët e sulmit ndaj policisë në Lazarat se do të marrin përgjigjen ligjore nga dora e shtetit. Nga Gjirokastra, ministri i Brendshëm lëshoi një apel bashkëpunimi për banorët e Lazaratit dhe i kërkoi politikës që të mos përdor gjuhë me dy kuptime.
Sparim lejoni që ta shfrytëzoj këtë rast për t'i dhënë ushëllimet e mia më të sinqerta. Efektivit Reneas që humbi jetën në mënyrë tërësisht pa drejt nga një akt terrorist dhe banditesk. Dhe t'uroj shërim të shpejt për dy efektivet e tjerë që ndodhen në spital në gjendje fatmirësisht mirë dhe zërsisht jashtë rrezikut për jetën. Këto sigurisht janë momentet vështira për policinë e shtetit, po unë kam shumë besim që solidariteti i çdo shqiptari shkon për punonjësit e policisë që dhe në këto momente po vënë jetën në rrezik. Pastaj të gjithë ata që kanë guxuar, kanë qelluar me armë ndaj policisë në këtë akt terrorist, do marrin përgjigjen më të pashëmbull ndonjëherë. Dhe ne jemi shumë të gatshëm të bëjmë gjithçka për të garantuar që shteti ligjor vlen çdo centimetër katror të Republikës së Shqipërisë. Këtë ja detyrojmë çdo familje shqiptare në të gjithë Shqipërinë. Dhe për këtë arsye jemi shumë të vendosur të mos tolerojmë në asnjë mënyrë që kriminal dhe terrorist të tillë të shkaktojnë të tilla situata. Dhe ligji kam shumë besim do godas me forcë të pashëmbullt. I kam bërë thirrje vazhdimisht banorëve të Lazaratit. Kjo edhe vjet edhe shfrytëzoj rastin për ta bërë përsëri, për të solidarizuar me policinë e shtetit dhe të ndihmojnë policinë e shtetit. Ne besojmë shumë që banorët e ndershëm të Lazaratit janë krah për krah me policinë e shtetit kundër atyre që terrorizojnë më së pari banorët e Lazaratit dhe pastaj qytetarët e Shqipërisë. Dhe shfrytëzoj këtë rast për të bërë thirrje edhe politikës, përfaqësues dhe politikë edhe në Gjirokastër, po edhe në Tiranë, të mos përdorin gjuhë me dy kuptime, por të dënojnë pasnjë ekuivok këtë akt terrorist dhe të rreshtohen krah me policinë e shtetit. Do të kemë në këto momente një komunikim të drejtë për drejtë me kolegun Andi Qose, e cili gjatë mesditës ka qenë në familjen e efektivit të vrarë të Reneas Ibrahim Pasha. Andi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Klea, siç e deklaruat dhe ju, Radio Televizioni Uraj News ka qenë i pranishëm në familjen e 31 vjeçarit efektivit të forcave të Reneas, i cili humbi jetën mëngjesit të sotëm në Lazarat. Duhet theksuar se të pranishëm në ceremoninë mërtore ku ende nuk kanë mbërritur trupi, kanë qenë të afërm familjar, por dhe miqtë e tij, koleg, të cilët shprehin një zëri duke theksuar se shteti duhet të marrë masa për të gjetur autorët dhe vendosjen e tyre para drejtësisë, ndërsa nga ana tjetër ato theksojnë se i afërmi i tyre ra për të vendosur rend dhe qetësi në një zonë e cila duhet theksuar, Klea, se prej një viti është një ndër zonat më të nxehta të Shqipërisë. Duhet theksuar se Radio Televizioni Uraj News ka përgatitur edhe një profil se kush ishte 31 vjeçari Ibrahim Pasha, duke theksuar edhe duke marrë parasysh të gjithë jetën e tij ushtarake, por së fundmi edhe jetën e tij policore. Për më tepër ndjekim kronikën. Familja efektive të vrarë të forcave Renea Ibrahim Basha, i cili humbi jetën mëngjesin e të mërkurës në Lazarat, ka hapur dyert të mortit në banesën e tyre në Bathore, vetëm pak kilometra larg kryeqytetit. Të afërmit e 31 vjeçarit bëjnë apel për drejtësi dhe vendosjen e autorëve para ligjit. Pasi njeriu i tyre kishte shkuar në Lazarat për të mbrojtur shtetin. Dëshirojmë që ato 15 ai 20 persona që do të jenë do ta gjithsohen ja, merr shteti më të mund. Për ndryshet na lej edhe ne të tjerëve të merrna mos ta ndaj, mos ta përçajë Shqipërinë. Jo Lazarat, jo këthe, jo andej, po të merr shteti me të tillë kriminala. Se i di shteti shumë mirë, mund t'i di ose si dit merret me ta. Shteti tani të mori akun e këtij. Kërkoj drejtësi, ta çoj drejt në fund tani, mos ta lënë gjithso. Ky shkoi atje për të mbrojtur shtetin, për të kërkuar drejtën shtetit. La jetën shtetit tani ta çoj drejt në fund. Ta zbardhi. Kjo shkojnë 6 muaj. Përgjithësisht tani mbetet shteti. Shteti
ta zgjidhi dhe të japi drejtim, mos lejoj që bandat vendosin dorë mbi shtetin, se ndodhi me kushërin ton, mundodhi me gjithë kënd. Kush ishte Ibrahim Basha? 31 vjeçari ka qenë pjesë e batalionit special të beretave të kuqe të ushtrisë, ku ka marrë pjesë në disa misione në Afganistan, ndërsa prej 6 muajsh është bashkuar me forcat speciale RENEA. Për rreth 7 vjet ndjeri Ibrahim Basha ka qenë në shërbime të ndryshme e Shqipërisë si ushtarak, duke u bërë pjesë e forcave ushtarake Eagle në Afganistan. Statusi i tij i fundit në Facebook përkon më 18 qëshor, me çeljen e muajit të shenjtë të Ramazanit, përmbajtja e këtij statusi lidhej me urimin për besimtarët musliman. Ju uroj agjërim të lehtë dhe të mbar. Allahu u lehtësoft dhe u pranoft agjërimin. Kryeministri Rama e konsideroi një ditë zie për policinë në sulmin në Lazarat, ndërsa vizitoi dy të plagosurit në spitalin e traumës. Rama dënoi edhe reagimin opozitës që sipas tij fajsoi policinë për ngjarjen. Por kryetari opozitës Basha nga spitali bëri sërish thirrje për transparencë të plotë për ngjarjen e rënd dhe kërkoi Ramës të mos e politizojë atë. Kryeministri Edi Rama i shoqëruar nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri dhe ministri i Shëndetësisë Ilir Beqia vizituan në mesditë dy efektivë të plagosur të policisë në spitalin e traumës në kryeqytet. Shefi i qeverisë tha se sot është një ditë zie për punonjësit e policisë, ndërkohë që ju kundërvua shpër deklaratës së PD-s për këtë ngjarje, ku i bëi thirrje policisë që të zbardhë ngjarjen dhe të bëjë transparencë maksimale për çfarë po ndodh në Lazarat. Ka zi. Ndërkohë që duke i shprehur mëshlimet më vlazërore familjes atij që nuk arriti dot t'i mbjetonte kësaj barbarie, flasin me dy kuptime dhe i kërkojnë llogari policisë, madje edhe duke e fajsuar jo dhe aq në mënyrë indirekte. Faqen më të zezë. Efektivët e plagosur të policisë u vizituan edhe nga kryetari opozitës Lulzim Basha, si dhe dy ish zyrtar të lartë të Ministrisë së Brendshme, Flamur Noka dhe Arben Ristani. Ngushëllimi ishte pjesa e parë e deklaratës për të vijuar më tej me një kundërpërgjigje politike ndaj reagimit të kryeministrit. Njeriu që do të marrë përgjegjësi dhe bëjë transparencë për këtë ngjarje, gjetë rastin ta përdorë këtu te dera spitalit për politikë e për çulmuar opozitën në një frym. Është një deklaratë e papërgjegjshme, diabolike, cilën e hedh poshtë me neveri. Nuk ka asgjë të dy kuptimt në dënimin që i bëjmë me ashpërsi këtij akti kriminal goditjes efektive të policisë së shtetit. Partia Demokratike dhe unë personalisht kemi qenë, jemi do të jemi gjithmonë në krahun e çdo efektivi të policisë së shtetit në detyrë dhe në zbatim të ligjit. Edhe presidenti i Republikës dhe kryetari i Kuvendit kanë reaguar për ngjarjen e rëndë të regjistruar në Lazarat. Përmes një deklarate, presidenti Nishani ka ngushëlluar familjen e të ndjerit Basha, ndërkohë që i uron shërim të shpejtë policëve të plagosur. Presidenti Nishani dënon aktin kriminal dhe i kërkon autoriteteve ligjzbatuese që në mënyrë profesionale të bëjnë zbulimin e menjëhershëm të këtij krimi dhe vënien përpara drejtësisë të autorëve, duke u bërë njëkohësisht thirrje për qetësi qytetarëve të Lazaratit në këto momente të vështira. Edhe kryetari i Kuvendit Ilir Meta e ka konsideruar ngjarjen si një akt kriminal dhe terrorist dhe edhe ka kërkuar nga të gjithë strukturat ligjzbatuese të nxjerrin para drejtësisë autorët. Meta gjithashtu ka kërkuar nga banorët e Lazaratit që të ruajnë qetësinë dhe të distancohen nga akte dhe grupime të tilla kriminale. Në deklaratën zyrtare, Meta ka shprehur ngushëllimet për familjarët e policisë të vrarë dhe i ka uruar shërim të shpejtë të plagosurve. Përfaqësitë ndërkombëtare në Tiranë përmes deklaratave të njëpasnjëshme kanë shprehur edhe një herë duke konfirmuar mbështetjen për agjencitë ligjzbatuese shqiptare dhe kanë kërkuar që autorët të dalin para drejtësisë.
Ambasada Amerikane përmes një deklarate ka shprehur ngushëllimet për familjen e efektivit Ibrahim Pasha dhe ka shprehur mbështetjen për përpjekjet e ligj zbatuesve shqiptar për të garantuar sigurinë e qytetarëve. Ambasada e Shqipërisë po ashtu bën thirrje që autorët e këtij krimi të tmerrshëm të ndiqen penalisht dhe të dënohen me të gjithë fuqinë e ligjit. Edhe zyra e Bashkimit Evropian në Tiranë ka përshëndetur kurajon oficerëve shqiptar të policisë që po i shërbejnë vendit të tyre duke çuar përpara luftën kundër trafikut të drogës dhe do të vazhdojnë të mbështesin fuqimisht të gjithë ata që punojnë në Shqipëri për zbatimin e shtetit ligjor. Reagimi të përfaqësive diplomatike në Shqipëri i është bashkuar edhe ambasada italiane në vendin tonë. Do të ecim më tej me të tjera zhvillime. Kurbini ka qenë një nga bashkitë e cila ka tërhequr jo pak vëmendje në betejën e 21 qershorit ku Artur Bardhi, socialistëve zhvotuar si kryebashkiak, ndonse në garë ishte i vetëm pasi kandidati demokrat Altin Biba kishte dhënë dorëheqjen. Por pavarësisht vullnetit të tij, rreth 2313 qytetarë të Kurbinit kanë votuar për Altin Bibën kundrejt 11.123 votave që ka marrë kandidati i majt Artur Bardhi. Por dorëheqja e kandidatit Altin Biba ka dhënë impakt negativ edhe në pjesëmarrjen e qytetarëve në votim duke marrë pjesë vetëm 26% e tyre. Gjithashtu e gjendur pa kandidat në garë, Partia Demokratike është renditur forca e tretë politike duke lënë në vend të parë Partinë Socialiste e ndjekur nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Por betejë për Kurbinin tashmë do të zhvendoset në Tiranë, pasi demokratët janë të vendosur për të mos e njohur këtë rezultat dhe tashmë pas mbylljes së procesit po bëjnë gati ankimimin për në kolegjin zgjedhor për të shpallur zgjedhjet në këtë bashki si të pavlefshme. Vetëm tek zgjedhjet e 21 qershorit, kutitë e votimit të malësisë së madhe do të vazhdojnë të numërohen në KZZ 1 dhe jo në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Vendimi u morë nga KQZ, e cila konfirmoi dërgimin e dy përfaqësuesve të saj në këtë KZZ, të cilën do të monitorojnë procesin deri në përfundimin e tij. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mori në shqyrtim kërkesën e KZZ numër 1 në malësinë e madhe, që 24 kutitë e votimit të numërojnë në këtë institucion, pas bllokimit të procesit për shkak të incidentit të brëmshëm, ku një simpatizant i Partisë Socialiste ka goditur kryetarin e Partisë Demokratike së Malësisë së Madhe, jashtë ambienteve ku vazhdonte numërimi. Pra nuk është se ka ndodhur dje ndarkë edhe ndodhi, gjatë gjithë ditës dje ka pasur pritje. Duhet kuptojmë që kjo është KZZ që majorancën e ka të Partisë Demokratike, të opozitës. Situata e ndërprerjes ka ardhur si pasojë e një konflikti të krijuar dhe nuk ka qenë vullneti i subjektit për të ndërprerë numërimin ose për ta braktisur. Referenca në momentin aktual është që situata është akoma e tensionuar, shkon drejt qetësimit dhe nga ana jonë po bëjmë përpjekjet maksimale që të qetësohet sa më shpejt dhe të rivijojë numërimi. Të urdhërojnë ata vazhdimin, e nëse nuk ka antar grupe numërimit të vazhdojmë me një krah. Por jo të mbetemi peng ne. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi që numërimi të vazhdojë në KZZ në malësisë së madhe dhe konfirmoi ndërgimin e dy përfaqësuesve të saj për monitorimin e procesit deri në përfundim të tij. Nuk mund të lejojmë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të përmbytej me kuti këtu dhe të krijonim historitë 2011-s. Por që ata zotrinë të tjetra dinë mirë që ata detyrën ta kryejnë ata dhe askush tjetër nuk do të vendoset në vendin e tyre. Në mënyrë që ata t'i shpëtojmë përgjegjësive dhe ne këtu të fillojmë dhe të shndrojmë në KZZ. Të dërgojmë inspektorët tan këtu, Tashamir Arsurën dhe Evën,
të nisen më njëherë drejt vendit numërimit votave në KZZ numër 1. Me mbritjen atje, le të na bëjnë me dije situatën dhe pasaj ne marrim vendim për ecurinë më tejshme të procesit. Në mbledhjen e KQZ-s u publikua dhe përfundimet e bordit të monitorimit të medias për fushatën elektorale, i cili konfirmoi se 90% e mediave në vend kanë respektuar kodin zgjedhor për të gjithë elementet e mbulimit të fushatës. Me gjob, mund të shkuar vetëm një televizion lokal me një vlerë prej 3.5 milion lekë të reja. Për situatën në KZZ numër 1 në Malsinë e Madhe ku po numërohen votat për kryetarin e bashkisë, reaguan edhe profesuesit politik respektiv të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Edi Paloka nga Selia Blu akuzoi socialistin Paulin Stërkaj se ka ushtruar dhunë me armë pranë ambienteve të KZZ-s ndaj një profesuesi demokrat, ndërsa ky i fundit më herët e kishte hedhur poshtë këtë version. Partia Demokratike ka denoncuar deputetin socialist Paulin Stërkaj se ka ushtruar dhunë mbi kryetarin e demokratëve në Malsinë e Madhe, në tentativë për të manipuluar procesin zgjedhor. Nën kryetari demokrat akuzat nuk i ka kursyer edhe për policinë e shtetit, e cila sipas tij në vend që të ndalosh shkaktarët e kësaj dhune, është rreshtuar në anën e personave që shkelin ligjin. Kulmi ka mbritur mbrëm dhunë kur deputeti Stërkaj ka nxjerr armën dhe si që akuzojnë, kandidati Partisë Demokratike dhe kryetari Partisë Demokratike atje ka goditur me qytën e saj pikërisht kreun e degës Partisë Demokratike Pirin Spathari, indimuar dhe nga banditë të ti. Një akt e një ngjarje rënd që ka minuar zgjedhjet në këtë zonë, nisur nga fakti se banda e qeverisë dhe deputetit Stërkaj gëzon imunitet dhe bën çdo doj me bekimin e policisë. Nën kryetari demokrat Edi Paloka i bëri thirrje prokurorisë që të nisë hetimet për këtë ngjarje. Prokuroria duhet urgjentisht të nisë hetimet e dëver para përgjegjësisë autorët e kësaj ngjarje. Por një version krejt tjetër për ngjarjen dha deputeti socialist Paulin Stërkaj një ditë më parë, i cili ka mohuar përfshirjen e tij në konflikt. Pishmi kafe, e ftuam Pirin Spatharin për të pirë një kafe. Ai ofendoi ato njerëz që ishin për edhe jo mua, unë kam shumë mik, pavarësisht se politikat ndarë. Një person i pa njoftën për mu, ka godit Pirinin, ku edhe aty ka shku quni gjatë si jemi për ta majt Pirin, se kena lidhe familjare. Për të nërë që ka shka... patur dhe nëzirje të armës. Ja. Këndron të version? Ka një video për këtë? Po mirë, shumë mirë, hajtë. Nëse ka video, i përgjigj na videos. Në rregull, kështu që mund vjen keq, sepse na sina këtu me armë, ne na me marr votat malësit mall dhe me kry punë. Dy incidente në harkun kohor të pakorve nga njëra tjetra janë shënuar në Patos dhe Fier gjatë procesit të numërimit të votave për këshilltarët bashkiak. Në Patos ka ndalë 7 fletë mangët, ndërsa në Fier është dhunuar numëruesi i Partisë Socialiste. Në qarkun e Fierit janë shënuar dy incidente në orët e para të mëngjesit në harkun e 3-4 orëve nga njëri tjetri. Në Patos, një vëzhgues i Partisë Demokratike ka denoncuar zhdukjen e 7 fletëve të votimit për këshilltar bashkiak në KZZ numër 59. Sipas Eduard Faslis, fillimisht kanë qenë 8 fletë plus. Më pas, pasi shkërkuar akordimi, kanë dalë 7 fletë mangët. Sipasoj parregullsisë së pretenduar nga Partia Demokratike, është mbyllur për disa orë procesi numërimit, që ka rinisur para ditën e së mërkurës. Momentin që i kërkova të mbante rakordimin midis fletëve të votimit për të gjetur numrin e fletëve që mungonin, fletëve të votimit që ndodheshin për zarfi, me proces verbalin që e dorëzimit nga qendra e votimit, të sasive totale të fletëve të votimit, zotrit nuk pranuan të bëni transparencë, dhe thanë nuk takon të bëjmë të transparencë, dhe ikse këtë punë e dim ne. Për sa fletë votimi bëhet fjalë që bëhet fjalë për 7 fletë votimi. Fletë votimi që i mungonin subjektit Partisë Demokratike. Shfaqet në monitor më dini 8 fletë votimi më tepër. Në Fier në KZZ-n 57 në gjimnazin Janaq Kilica, kandidati për këshilltari i PLL-s Alban Kajolli së bashku me baban dhe vllain e tij kanë goditur me grushta numëruesin e PS-s Roland Bylyshi. Këshilltari ka kërkuar arsyeën e shpalljes pavlefshme të një flete votimi dhe pasi ka parë parregullsinë, sipas policisë është konfliktuar në përplasje fizike me numëruesin. Sipasoj përleshjes është plagosur le 34 vjeçari, ndërsa janë dëmtuar monitorët dhe tavolinat e numërimit. Zyrtarisht policia e Fierit njofton se ka shpallur në kërkim Fatmir Kajollin 50 vjeç dhe Alban dhe Florim Kajollin, të tre nga mbrostari i Fierit. Puna në ZZ numër 57 në Fier ka rinisur pak pas mesditës pas sistemimit të monitorëve të dëmtuar. Pas përfundimit të votës për kryebashkiakët, në të gjithë vendi vijon procesi numërimit për këshillat bashkiak.
Qaku i parë që ka përfunduar është Gjiro Kastra, ndërsa në qarqet e tjera vijon numërimi. Ndërka që nga të dhënat e deri tanishme në rang kombëtar, Partia Socialiste rezulton të jetë forse parë politike, e ndjeku nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Në të gjithë Shqipërinë janë numëruar më shumë se 80% e votave për këshillat bashkiak të 61 bashkive të reja. Në rang kombëtar, Partia Socialiste kryeson si forcë parë politike me 343.189 vota, nga numërimi i 4.368 kutive, nga 5.301 në total. Partia Socialiste ka marrë 26.79% të votave, e ndjekur nga Partia Demokratike me 248.219 vota, ose 19.38%. Lëvizja Socialiste për Integrim renditet forca e tretë me 210.329 vota, ose 16.42%. Në disa bashki të vendit, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë një diferencë të ngushtë të votave, madje në qarkun e Gjirokastrës, LSI ka dalë forcë parë me 22.1% të votave, e ndjekur nga Partia Socialiste 20.2%, dhe Partia Demokratike 15.57%. Në qarkun e Tiranës janë numëruar 915 nga 1.167 kuti votimi. Forcë parë është Partia Socialiste me 34.91% të votave, e ndjekur nga Demokratët me 25.98% dhe e treta LSI 18.63%. Ajo që farbje në sy është Partia Demokratike në disa bashki, renditet forcë treta apo e katërt, respektivisht në bashki si Dropulli, Tepelena, Cëriku, Kuçova, Memalia, Poliçani, Ura Vajgurore, Skrapari, Patosi, Belshi dhe Librazhdi. Ndërsa në bashkinë Gramshit, Partia Demokratike ka arritur një mbështetje për vetëm 3.79% të votave, duke u renditur jo vetëm pas Partisë Socialiste dhe LSI-s, por edhe pas PDU-s, Partisë Socialdemokrate të Gjinushit e partitë të tjera. Biznesi amerikan kërkon nga drejtuesit e rinj vendor që të mbajnë premtimet e bëra gjatë fushatës elektorale. Mark Crawford këshillon që të niset nga infrastruktura apo pastërtia, ndërsa thekson se vëmendja më e madhe do të jetë në kryeqytet, ku janë të përqendruar edhe pjesa më e madhe e bizneseve. Biznesi amerikani ka kërkuar fituesve të pushtetit vendor që të mbajnë premtimet e dhëna. Mark Crawford deklaroi se është rëndësishme që të fillohet nga gjërat e vogla dhe që bie në sy siç është infrastruktura apo pastërtia. Besoj që këta premtimet që janë bërë në këta fushatë mund të mbajnë edhe do ndihmojmë ata që kanë fituar. Ai do të fillojë me gjëra të thjeshta, domethënë duke pastruar qyteti, duke përmirësuar infrastrukturën, duke bërë një first impression ose domethënë përshtypje të parë për investitorët ose për të huajt që vinë këtu në Shqipëri, të jetë pozitiv. Kështu që ne do të takojmë me ta dhe do të ndihmojmë ata për gjëra të thjeshta, do të themi të kemi domethënë mbulesë për pushjet, të mos bien domethënë për ndërsa për reformën territoriale Crawford e vlerëson si një mundësi më e mirë menaxhimi. Në përgjithësi jam dakord që me për Shqipëri një territor që është më i madh duhet të jetë më thjesht, sepse ne në Amerikë gjithë Shqipëri është si një lagjet të disë qytetet tonë, kështu që sa më thjesht, aq më mirë për ne. Reforma territoriale në bazë të cilës krijon 61 bashki, hyri në fuqi pas zgjedhjeve vendore të 21 qershorit. Por herë të parë në zgjedhjet vendore të 21 qershorit votuan edhe të dënuarit. Drejtori i përgjithshëm i burgjeve, Artur Zoto, thotë se të drejtën për të votuar e shfrytëzuan 2768 të dënuar, ndërsa pjesë e planit të masave ishte edhe pezullimi i lejeve për të shmangur përfshirjen e tyre në incidentet elektorale, siç ka ndodhur në të shkuarën sipas tij. Për herë të parë, 2768 u paraburgosur dhe të dënuar, votuan në zgjedhjet vendore për mes krijimit të qëndrave të posaçme në institucionin e vuajtjes së dënimit. Një proces i cili nuk shkoi aq qetë sa ishte parashikuar. Në burgun e Fushkrujës, në mes të ditës të burgosurit janë çuar në zyrat e kompanisë Aleat, ku kanë tërhequr kartat e identitetit si kriteri vetëm për të votuar. Ata u shoqëruan drejt qendrave të votimit në ambientin e burgut për ta mbyllur rreth orës 23:30, pak para mesnatë. Ka qenë një numër që është regjistruar me vendim gjykate,
pasi janë referuar listat tona në afatin e përcaktuar si nga KQZ-ja dhe Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile. Ka pas shtim apo hiqje të? Ka pas shtim. Në KZ-ja pasi kanë marrë vendimin që çojnë fletët e votimit, janë çuar fletët e votimit në këtë institucion dhe s'ka pas asnjë proces anormal në lidhje me këtë funksionin me zbire. Nuk e ka cënuar, Nuk e ka cënuar fare procesin e votimit. Edhe në institucionin e Rrobozhinës nuk është kryer votimi. Edhe pse me vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ky institucion ishte shpallur qendër e posaçme votimi, votimi nuk është zhvilluar për arsye që nuk lidhen me institucionin ton, por pasi është bllokuar themi procesi votimin nga KZAZ-ja përkase, pasi nuk janë çuar materialet zgjedhore, lëkutit, materialet fletët e votimit, le të themi, në këtë qendër të posaçme votimi. Kështu që të gjithë personave ne u kemi dhënë mundësinë që të votojnë, por duhet të theksojmë nga ana tjetër, ka pas dhe persona të paraburgosur të dënuar, të cilët nuk kanë dashur të votojnë, kështu që është respektuar dhe vullneti i tyre për të mos votuar. Drejtori i Përgjithshëm i Burgjeve Artur Zoto deklaron se në një rast të vetëm janë detyruar të dërgojnë një të dënuar drejt qendrës së votimit. Institucioni i Kavajës, ky person u çua në qendrën votime jashtë institucionit, i shoqëruar me masat e sigurisë për të kryer votimin, pasi nuk kishim qendër të posaçme, sepse po ti referohemi kodit zgjedhor për të patur një qendër të posaçme votimi, duhet kemi mbi 15 zgjedhës. Sa herë ka zgjedhje? Shumë të dënuar, të cilët përfitojnë nga lejet, përfshihen në incidente që kanë lidhje me subjektet politike. Këtë herë Zoto thot se masat janë marrë 2 muaj përpara 21 qershorit. 2 muaj para se procesi i zgjedhjeve të fillonte dhe është nxjerr urdhri i brendshëm i drejtorit të përgjithshëm, i cili saktëson specifikisht pezullimin e lejeve të veçantë të shpërblyese duke filluar nga 15 qershori deri më datë, nga 15 maj deri më datën 1 korrik, në mënyrë që këta persona të mos bëhen objekt i përfshirjes apo i abuzimeve, le të themi, apo edhe shpërdorimit që mund të ketë një kandidat apo dhe një forcë politike karshi tyre. Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës në bashkëpunim me Policinë e Shtetit ka bastisur gjatë ditës së sotme 5 organizata jo qeveritare muslimane në Prishtinë dhe Prizren për shkak se dyshohet se kanë kryer pastrim parash dhe financim të terrorizmit. Sipas së burimeve OJQ, të cilave ju janë bastisur zyrat, janë Nisa, Bregu i Diellit dhe Ibni Sina në Prizren. Aksioni është ndërmarrë me nismë të prokurorisë, e cila po hetohet prej disa kohësh për parandalimin e veprimeve terroriste në vend. Mësohet se gjatë bastisjes janë sekuestruar përkohësisht materiale që mendohet se shërbejnë si provë materiale në çështjen e mundshme që do të ngrihet ndaj tyre. Operacioni vjen vetëm pak ditë pas publikimit të raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, i cili e cilëson të Kosovën si vend burim luftëtarësh të huaj për ISIS-in dhe Al-Nusran, dy organizata që veprojnë në lindjen e mesme. Ungaria ka pezulluar traktatin e Dublinit, një nga rregullat më të rëndësishme të Bashkimit Evropian për sa i përket emigrantëve dhe azilkërkuesve. Vendimi vjen vetëm pak ditë pasi kryeministri hungarez shpalli planin e refuzimit të klandestinëve. Hungaria ka pezulluar traktatin e Dublinit, një nga rregullat më të rëndësishme të Bashkimit Evropian për sa i përket emigrantëve dhe azilkërkuesve. Sipas traktatit, vendi në të cilin emigrantët shkelin për herë të parë është përgjegjës për strehimin dhe azilin e tyre, gjë të cilin Hungaria ka hedhur poshtë me pretendimin se vendi është i mbingarkuar nga emigrantët e palishëm. Vendimi vjen vetëm pak ditë pasi kryeministri hungarez Viktor Orban shpalli planin e refuzimit të emigrantëve duke ngritur një mur të lartë 4 metër dhe të gjatë 175 km në të gjithë vijën kufitare me Serbinë, si blokadë ndaj të gjithë personave që përpiqen të kalojnë kufirin. Sipas Budapestit zyrtar, vetëm gjatë këtij viti në vend kanë hyrë 60.000 persona në mënyrë ilegale. Ka reaguar menjëherë Bashkimi Evropian, duke i bërë thirrje qeverisë hungareze të sqaroj me njëherë këtë pozicionim të saj dhe këtë vendim. Në fakt, qëndrimi i Hungarisë mbi çështjen e emigrantëve është bërë i njohur në debatin në Parlamentin Evropian mbi emigrantët që zbarkojnë në Itali dhe shpërndarjen e tyre sipas kuotave. Një propozim ky i shefes për politikë të jashtme në Bashkimin Evropian Federica Mogherini dhe i kundërshtuar fort nga kryeministri britanik David Cameron.
Megjithatë, edhe vendet të tjera në blokun Europian nuk pranojnë strehimin e migrantëve të palishëm, përfshirë edhe Francën, duke ofruar vetëm ndihmë financiare. Traktati i Dublinit ka shkaktuar tension në Bashkimin Europian dhe ende nuk është gjetur një zgjidhje për këtë çështje. Vetëm në 3 muajt e parë të 2015-s, Hungaria ka marrë 32.810 aplikime të reja për azil, vendi i dytë pas Gjermanisë në Bashkimin Europian me numrin më të lartë të azil kërkuesve. Murin e ngritur nga Hungaria, kryeministri italian Matteo Renzi e ka krasuar me murin e Berlinit. Një herësh ai ka deklaruar se procesi i ndërsimit të Shqipërisë dhe Serbisë në Bashkimin Evropian duhet të përshpejtohet. Ngritja e murit hungarez në kufirin me Serbinë për të frenuar emigracionin e palishëm është një arsye më shumë që Shqipëria dhe Serbia të antarsohen sa më shpejt në Bashkimin Evropian. Kështu ka deklaruar kryeministri italian Matteo Renzi para nisjes së samitit të jashtëzakonshëm të Bashkimit Evropian në Bruksel, ku përpos krizës greke do të diskutohet edhe çështja e ndjeshme e migrantëve. Renzi e ka konsideruar sfidë që duhet fituar në Këshillin e Evropës. Io credo che il lavoro dell'Eurogruppo, ringrazio il ministro dell'Economia e delle Finanze per quello che ha fatto. Jemi përballë një valje të re që po vënë në dyshim konceptin Europë. Simboli i identitetit evropian për brezin tim ishte rënja e murit të Berlinit. Sot rrezikojmë që 14 vjeçarët të shohin të ngrihet një mur i ri mes Hungarisë dhe Serbisë, duke lënë Serbinë dhe Shqipërinë në një situatë të nxehtë të tensionuar, u shpreh Renzi. Kryeministri italian, vendi i të cilit përballet prej kohësh me krizën e migrantëve që vijnë nga Mesdheu, deklaroi se investimi mbi frikën është një gabim politik, referuar kreut hungarez Viktor Orban. Kurse për fluksin e migrantëve në jug të Italisë, Renzi tha se ndihma e Europës është imediate, vetëm nuk ja dalim dot. È l'Europa che non si può permettere di fare da sola. È l'Europa che non può pensare di avere una politica estera che sia affidata semplicemente ai singoli stati. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë ju takojmë në të tjera edicione.